Rikthehemi në studio për të vijuar me lajmet. Credins Bank ishte pjesë e panajirit të agrobiznesit Lushnje në mbështetjet fermerëve të kësaj zone. Credins Bank, institucioni i parë financiar me kapital totalisht shqiptar, ka shpalosur mundësi të reja dhe të shumta që ofron tashmë prej 20 vitesh në mbështetjet të fermerëve dhe agrobiznesit. Në 20 vjetorin e themelimit të saj, Banka Credins u bashkua panajirit agrobiznesit zhvilluar në Lushnje. Credins Bank, institucioni i parë financiar me kapital totalisht shqiptar, shpalosi në panajir mundësitë e reja e të shumta që ofronë mbështetjet fermerëve dhe agrobiznesit. Gjatë aktivitetit të shndruar tashmë në traditë disa vjeçare, drejtoresha e Credins Bank për degën e Lushnjes tha se për 20 vitesh institucioni financiar ka mbështetur fermerët, e sidomos ata që merren me prodhimin e perimeve, me eksport si dhe me fermat blektorale. Credins Bank mbështet të gjitha bizneset, qoftë për nevojat e fazëshkurtra që ata kanë, por edhe më gjatë. Jemi këtu në mbështetje të fermerëve prej më shumë se 20 viteve në treg. Jemi në treg për të mbështetur fermerët ta, sidomos fermerët që merren kryesisht me prodhim të perimeve, me eksport, si edhe me fermat blektorale. Në Banka Credins se jep suport gjithë bizneseve, qoftë për nevojat që kanë ata afat shkurtra, qoftë edhe për ato afat gjata. Në panajir, bizneset ekspozuan prodhimet e tyre me të cilat konkurojnë denjësisht në rang kombëtare më gjerë.